E falenderojmë Allahun xhallashanuhu, krijuesin e gjithësisë, sunduesin e vetëm të ditës së gjykimit. Përshëndetje, salavatet, selamet, ja dërgojmë më dashurit të Allahut dhe dashurit tonë Muhamedit alayhis salam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Të nderuar vëllezër, robi duhet me kuptu që kjo jetë natyra e saj është që me u sprovu. Në këtë dynja nuk ka reati të përjetshme, po kjo dynja është me batica, me zbatica, ka të mira, ka të këqija, ka gëzim, ka idhnim. Pikërisht edhe në pragun e festës kombëtare, 28 nëntorit, në ndodhi tragedia e cila më të vërtet nuk na jep hapësirë fort që njerëzit me bëu diçka, po duhet me përjetu dhimbjen me familjet të cilat ju ka ndodhur kjo tragjedi. E ti shkon e vetmja, ti shkon veç kjo tragjedi e vetme gjatë këtij vitit, po pak më herët e patëm tragjedinë djegja e spitalit të tokë. Më herët ke rrotullimi i autobusit në Kroaci me mërgimtar. Do tragjedi të mëdha të cilat me të vërtet e lëndojnë zemrën e njeriut, e që e lutim Allahun xhallashanuhu që mos na u përsëriten më. Mirë po Allahu xhallashanuhu në kapitullin Al-Baqara në ajetin 155 thotë: "Walanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'." Do t'ju sprovoj me pasiguri, me uri, wa naqsi min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat, edhe me marrjen e një pjesës të pasurisë, e një pjesës të familjes, edhe atyre të lashtave. Me këto kena më sprovu, po thot Allahu xhallahu, po thot jep ju myshde për gëzojt durimtarët. Ata të cilët kur i godet fatkeqësia bojnë sabër. Din ku mu pështet, din ku na më u kthy, din ku me gjetë prehen edhe qetësim për zemrën e vet, për dhimbjen e cila i ka godit. Mirë po, pejgamberi sa në hadith po thot, kur të godet diçka, nuk po thot pejgamberi sa para se me të godit, po kur të godet diçka, ndonjë fatkeqësi, po thot pejgamberi sa mos thuj të kisha bu kështu ose të kisha bu ashtu, nëse kështu, po mos t'i shkon kjo, po thot mos thuj kështu. Po më shtet ju Zotit, thuj caktimi i Zotit, ka ardhur dakiki, ka ardhur e gjeli, Allahu ndijen e tina është. Se po thot pejgamberi sa fjala nëse, me pas bu kështu, nëse i shkon kështu, nëse i kish ra anena, nëse si fjala nëse, po thot pejgamberi alayhis salam, ja hop derën shejtanit. Fjala nëse, kur të ndodhë fjala, po fol pejgamberi sa kur të ndodhë. Po para se me ndodhë ki drejt, djetarët kanë thonë, planifiko sot dush, organizoj qysh dush, para se me ndodhë. Nëse hima nej, nëse i bink nej, nëse ndojnë kështë, këto para se me bu, po, a ka ndodhë, po thët pejgamberi sa, mos himo. Mos hin nëse se tani këtu të qile dera shejtanit për lloj-lloj mendimit, lloj-lloj smundje, shpirtërore, lloj-lloj mërzie. Nëse a qel derën shejtanit, po pështet ju Zotit. Kush i pështetet Allahut e qetëson zemrën. Allahu në Kur'an ka thonë. Por na duhet me kënd kujdesshëm e mos të bëhëm gjithë fatkeqësisht pekim si shoqëri edhe si popull një fenomen jo i pëlqym, një dukuri jo e kënaqshme, jo e lakmueshme, po bëhem eksperta gjitha lemive. Nuk e lojmë çështjet më u marr për shembull me tragjedinë e vëllezërve tonë në Maqedonisë, më marr ekspertat e komunikacionit, më marr hetuesia, më marr organet kompetente, po secili pidhojmë drejt vetit me bu analizë. Kështu si jem thirrën si musliman. Allahu po thot vetëm ata zotët e dijes që janë profesionistë në lamit e tyre, nëse s'dini. Ama jo gjithë se cili me dhonë mendim edhe me kompliku situatën, e sidomos edhe mediat,
Edhe dikush që dënë me janë vesh islamit, që ko ka konë dikush i tjetër nacionalitet, e ko ka shduk, tash me janë vesh muslimanve që ko ka konë dikush një musliman atje që e pas ka bu këtë akt terrorist. Ketë kjo për përfitimet veta. Qofshin për aspektin material, qofë për fitimi i famës, qofë për ngritje këtë tu. Neve nuk në kohije. Si musliman, kur të goditet dikush me ndoni fatkeqësi, na duhet mu solidarizu me ta. Duhet mu munu mja u letu dhimte. Me ato që e kemë dorë. E jo me qilë derën e dyshimit, e paragjykimit, e derën e beleve. Kështu nuk jem të thirë. Pejgamberi a.s. para betejës të Uhudit, babë e birë po shtyhen cili me dalë në betejë për shkak se ketë antarët e familjes gra, veç këta dy moshkuj. Baba plak, djali i ri. Edhe baba leqe plak, po edhe ka qalu kamën e ka pas vramen. Edhe për i thët djali, tu shty cili po shkon në betejë, në fund i tha baba, o djali jam. O birja, ti duhesh ta menet me familjen, ti je më i ri. Tha me konë diçka tjetër e dynjas, për Zotin kisha vonë ty për parësi. Ama është qëllimi me fitu gjenetin këtu së lëshoj pe. E vlad, ama për gjenet nuk lëshoj pe. Nuk t'ja për parësi. U ankun të pejgamberi sa, djali u ankun të pejgamberi sa, respektoj dëshirën e babës. Zhvillohet beteja, mas betejes, baba bjen dëshmur, bjen shahid. Djali po dënë me shku me po babën, shokët e pejgamberit sa më spelojnë djalin, për shkak se e kishin gjëmtu, e kishin shëmtu, e kishin masakru kufomen e Abdullah ibn Hiramit. E dojshin mos me lanë djalin me e po atë pamje. Pejgamberi sa më tha lene leteshe. Insistoj ke Gjabiri, Allah që ufti kënaqur me të me po babën, tha lene leteshe. Kur e pa në atë formë, janë i zvajt. Sa që transmetohet që me mongë, teshave i ka fshi lëp, të kaj që si vaj ka bu. E pejgamberi son për e afer për i thët, nëse të kish ngu ty, mos me pas dalë, kjo me dalë te, nëse, ja. Nuk i tha kështu pejgamberi son. Po i tha, ka ndodhë, kryma. Pa mje ranë. Me të vërtet lajmi i idhur. Tragedi po, ama ka ndodhë. Tash duhet me ngushtlu, duhet me aletu. Jo me shtim paragjykime, jo me shtim bele, me dhe zjarëm, halem ish mi qitë zjarëmit benzin. Për thëtë pejgamberi son, tha ndash kaj, ndash mos kaj. Mirë po ta kish me dije që babës tënë janë të i bohije me laqet. Me laqet e Zotit janë të i bohije, deri ma. Tjetër tha, ta kish me dije që asë një njeri Allah Gjeleshonu deri sot nuk i ka full pa penges, pa perde. Babës tënë i ka full pa perde. Ti mëse këshyrt gjendjen e trupi që shetu e po. Menoje qëfar fitimi ka, qëfar të mire ka fitu Zotë, qëta dësh me menu për me ngushlu vetëm. Tha Allah Gjeshoni ka folë babës tëmë pa perde, edhe i ka thonë ore o bjem, qëka për dëmë, qëfar dëshire ki? Tha o Zotë, jam po du mu këthy edhe njerë në dy njetë, me dhonë shpirtin për hirë tonë, pja vleka. Tha ore o bjem, këta e këmë bo që s'bohet. Kjo nuk ndodhë, lypë diçka të të. Tha o Zotë, jam kalëzëju muslimanve, kalëzëju shokë vetëmi, qëfar knasiem të përjetu në gjenet. Kalëzëju pra. Me në fjallë mos të mkojnë, se unë jam ka knastë. Edhe Allah Gjeshon e zbret ajetin kuranor, وَلَا تَقُولُوا لِلَّذِينَ يُقْتَلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. Mos thuni për ata që kanë ra për hir të Allahut Gjeleshanu shahid. Mos thuni që janë të vdekur. Ata janë duke u kënaqur te Zoti të u furnizu me të mirat e xhenetit. E pejgamberi son pe ngushllon djalin pe kallzon që mos e kshir pamjen çka jetu po menoj çfarë shpërblimi ka atje. Pe ngushllon e nuk pjarënon dhimbte. Rast tjetër kur ka hi pejgamberi alayhis salam, çysh duhet na me reagu me ata që kanë ndonjë dert, ndonjë fatkeqësi, ndonjë gajle. Hinë e gjetë njënin për shokëve e bu mame ka pasamën i mërzitun, i stresum, i ngarkum. Tha o e bu mame, tha qa o puna që po të shënë gjami, në kuhën kur së është kuha me konë gjami. Ta shë kuha me konë të nga mas i darës, nuk është vakti mu falë, qa bën gjami tash.
U kry vakti namazit, duhet me dalë me punu. Ja Rasulullah tha gajlet edhe borxhet. Gajlet edhe borxhet. Më kanë rënë. Thot pejgamberi sa tash, kështu në pejgamberi sa ka ndodhur, ka marr borxh. Ka marr borxh, më kry mos. Po mos kishe marr borxh, ja. Nëse nuk e përdori këto pejgamberi sa, u kry, ka ndodhur. Pi thot pejgamberi sa ati mësoj do llafe, do fjalë. Nëse i thu kam të largu Zoti gajlet, edhe kam të shly borxh. Kam ta mundsu Zoti mi la borxh. Po ja Rasulullah. Tha bëne çit lutje. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal-hazan wa a'udhu bika min al-'azzi wal-kasal. O Zoti jam, kërkoj mbrojtje tek ti pej brenga edhe pikëllimit, mërzisë. Brenga është diçka që brengos për të ardhmen, çu shka më bu. Mërzia është diçka që ka ndodhur, pse ka ndodhur? Për diçka të kalume. E pa thot kërkon mbrojtje te Zoti me të largu brengat dhe me të largu mërzien. Wal azzi wal kasal. O Zot kërkoj mbrojtje tek ti prej pafuqisë edhe dembelizmit. Wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl. Edhe kërkoj mbrojtje tek ti prej frikës edhe prej kopracies. Edhe vazhdon pejgamberi sa më mëson këtë dua që ju kisha preferuar. Me mësu këtë dua dhe pi thot pejgamberi sa vazhdon në një pjesë e duajës. Wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayni wa qahri ar-rijal. O Zot kërkoj mbrojtje tek ti. Mos më mronu borxhet, mos më mlu borxhet. Edhe në përkëmbjes burrave. Se burra din me kon zullumçar kanë. Tha pejgamberi sa nëse çit lutje e thu për ditë, mëngjes dhe mbrëmje. Për çfarë po them ju preferoj që me bëu këtë lutje. Unë e lut Allahun që shon që me kon shumica për neve që e bëjmë dhikrin e mëngjesit dhe të mbrëmjes. Mirë, po nëse se bëjmë të lypëm, në Google e gjoni këtë lutje, dhikri mëngjesit dhe mbrëmjes, me e bu. Po thot pejgamberi sa nëse e bën këto mëngjes dhe mbrëmje, e ki të garantuar që Allahu që shon nuk ka me të hek, ka me të hek brengat edhe ka me të hek mërzien. E na si popull e kemi një shprehje që thëmë kur thehet kerri, gjinën ullë sot dush. Kur thehet kerri, gjinën ullë sot dush. Tani dalin loj lafi. Mi po është e udhës, para se me ndodh, mi marë shkaqet si njerëz. Mu munu me kom për atyre cilë, munu me planifiku formën më të mirë, po kur të ndodh, mos t'ja vëronojnë familje. Mos t'ja vëronojnë individve. Po t'jemi të vëmenshëm atë kujdesshëm, çka po flasim, çka po nxjerrim pe gojës tonë, çfarë analiza po bëjmë. Se me ato tu më nuk ishe me javletu, veç jem të javë rënu. E kur dihet rasti, sidomos për këtë tragedien që ka ndodhur, kur dihet rasti që për shumicën e atyre udhëtarëve që kanë rënë dëshmor, inshallah, që pejgamberi alayhis salam ka thonë edhe një prej llojeve të dëshmorëve shahida është ai i cili e përfshin zjarrin, vdes prej zjarrit. E këta njerëz që kemi ndëgju Allahu për ta, për shumicën e tyre kemi ndëgju që janë konë njerëz të mirë. Janë konë njerëz që janë mundu mi u bërë tjerëve mirë. Janë konë njerëz që kanë pas preokupimin gajlen e tjerëve, që është mi u dalë krah. Janë konë njerëz që janë konë udhë Zotit. E këtu a nuk janë dëshmi na që familjarve mi u letuem, mi u thonë që inshallah janë shahida, inshallah janë dëshmor, inshallah ata kanë dëshirë që me na njoftu neve për knasi që janë të i përjetu në gjene. E jo me nisa të me nxerë lafe cilat veç janë të i oranu familje. Po e udhës është me ngushtlu. E udhës është me këshyrë nëse kanë lanë jetima, mi ju dalë krah aty në fëmive. E udhës është me këshyrë qysh mja organizu, edhe vorrimin, edhe gjenazet kur të vinë. E udhës është qysh pejgamberi a.s. kur vdit Gjafer ibn Abi Talibi, pejgamberi a.s. tha, bëni ushqim për familjen e tyne, se ata si kanë metë në kry, një farë formë, ata janë preokupu me diçka tjetër, ata si janë vetvetja. E jamja dhe jotja është që, kur t'ju do dikuj ndë një fatkesi, pra me ju dalë, krah, me ja vletu, me ngushlu, mos të muj shumë vlazni, me ja vletu, me fjallë, me vepra, me qka do që kem, ata s'paku mos të me ja vërënu. Ma e pak ta qka është, si musliman ty edhe mu që ka hi është, mos me ja vërënu.
E inshallah Allah xhaleshanuhu ata I ka mëshiru. E familjeve inshallah I qenë sabër e gajret, edhe ata të lëndumit inshallah Allah I shëron. Prapë përsërit inshallah Allah xhaleshanuhu nuk na I bën të mundur që më përjetu tragjedi të tilla. E kulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu.